Përshëndetje. Për lajmëron nga bletista e gjyqit. Ka shumë punë dhe shumë qështje. Për shemë që dikush nuk i dhe në se këta bletatë e ri nuk mujnë me i përfitue së që ti ju ndihmojnë ma tyne. Jo, bletarë dhe djetës të ta s'ka nevoja dhe s'me pëqyti gjithë. Po du mi ju të regu që një pëj gjonave matë para esenciale që janë bletishtë duhet pumpa e tymis ose tymtoza ose që shmi tonë. Mujnë me përdojë përse më lërë një loj sirupi mrena shërbeta që shmi tonë qëtë. Mushet përse më lërë përbohet pej peshi qeri, nështë të pak limon, apo dhe njëherë dhe si hudrat gjime, puna e dezinfektimit kosirët, regullisht duhet me përdur, përshemë në atë njërë që së ko pak bile me eliminu e ato që ato në fillim, përshemë, kur ti spërkatin, ato që të suhën bijen qëtësi e shopin që ka diçka mirë që bjen mito dhe ato që të suhën. Po, një dërveglat kryesore, do më thonë e biletaris, është tymtoza. Tymtoza është një fabrikanti i bom në atë mënyrë, për shemo që kjo duhet më pasur regullisht. Punë jo edhe qaq, si përshihet, po duhet pjesa kryesore, për ata që se din, vjetejte në gjitja karbonit në altë, që duhet regullisht digjet edhe të pastruhet, se shkaktuhen shumë ajo katroni në gjitjet në altë. Une, për ju spjeguaj, e mora me përqëllimi një o tregu, përshemë allata që nuk e di, kush përdore eshkë, përshemë allë, duhet me di qëka është eshka, po ka dikush, përshemë allë, që nuk ka, po nuk mund me gjithë, ose nuk mund me i përdore ato pjeste e vezve, ato kartonat e vezve që janë shumë mira, mund me u pregadit, njërë artizanale, përse më dimit, apo një kur kanë ko, mujnë më qitë nuj, ato zbutën, edhe të një më bo do fa pjesë që trumullakta, përse më i bënë, edhe i lënë thahën, edhe që ato prapë mujnë më përdorë, që mësë me pas nevoj minutat e funit një para pregadit. Unë për ju spjegoj për ju që se dini një metodë tjetër, kush ka mësi përshemë të nëjë zduktor apo vetë që i bon, i me rënglët e zduktit, njërë shumë me tjeshtë edhe jënë naturale, dhe me thënë, jënë sa më trasha më konë, nga të esdruktit, me mundësi e dhëtë me qenë ose tahit ose dlinit. Une këmë shëtërë ashtë se këmë punuë dhe qka për vetit për dlinit, këtë një dhe për e këtë do tjera të gjona, edhe i këmë rrujtë këto, dhe me thënë, edhe kështë që dhëtë ju të regoj tash që shmiret. Mjerët një pjesë të linë, dhe mundësisht i metalit, por për momentin nuk kom, edhe futet të në mes. Po sa qërisht në mes futet, edhe mbushet rreth e rreth për shemëll me këtë, me këtë dhenglet. Me mundësi presohen sa ma mirë. Kjo mënyrë mundet më bo më bo atë shumë njërë efikase dhe shumë tim kualitativ edhe tim shumë tim
Y otro día ya de tonen por Samuel. Edhe mushet shumë, dhe më thonë, jo shumë, si pas nevojës, edhe të sa ki nevojë të bletishtja, kjo dikon në qëse mushet, dikon një ure gjys plot, një ure gjys nevojitet. Nevojitet, mundin dhe me thonë me shërëdzu, dhe më thonë peshen edhe vetë sa po qesë, kështu që truset jashtë mose. Ky gypi i ndihmon mës me mbyll komplet poshtë atë pjesën ajrosjes, se kjo ka një shtresë të ajrosjes poshtë, kështu që do të thënë me jam ndihmon daljen e timit apo ajrit nga poshtë. Edhe miret një shkrebs kësi lloj. Dhe me thënë, edhe ku është zgavra, së për në nëjri. Si çdo tymtuës, për shembull, duhet në fillim të i ta kapin zjarri, edhe kjo duhet me punu pompa, kështu që çka ka pjesë mes që i pengojnë, do me thënë, edhe dalin. E juve ja është, do me thënë, me mushë to, me pregadit, edhe me posë. Me pas kujdes, për shamon që se e sheni që në fillim, duhet mu pompat deri sa të kapet kjo shtresa, edhe kështë që bëllet kapaki. Edhe kjo është e gjitha. Kjo nuk do të fiket për një orë e tepër nuk do të fiket, se kisha probleme une, se masi që jëmë vetë të në letisht, me të ke tymtuza anës, edhe mu shfikje, për shemun, mulli prap me ndezë, mulli me pumpate, mulli qka di une, kështu që kjo është mënyra efektive me mirë. Dhe me thonë, kur si ki e eshkë, nëse eshka në fiket, dhe me thonë, arsia pëse të ju të rekoj të që, ku se ka edhe kitë në tu dhe mund me zbatu edhe kitë në tu. Une, do të alo edhe pak, edhe do shikoni veç fartymi, do të gjerë kja, për shamon, nga vrima për të. Përsët, kja mori fund, ju përshëndes dheri në herën tjetër në nëj video tjetër. Mësarën e atëm, ja bo like e faqës vjetari e gjyshin. Falinderi shumë.